Duhet pun që të hiqen sankcionet ndaj Kosovës, kështu ka deklaruar shefi e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen në një konferencë të përbashkët me presidenten e Kosovës Vjosa Osmani. Është shumë e rëndësishme që të punojmë së bashku, hapat e lidhur me CEFTA ishin shumë të rëndësishëm. Edhe pas kësaj mendoj se duhet të punojmë në hapat të mëtejshëm, që të arrim në një pikë ku mund të arrim heqjen e masave. Kjo do të ndihmonte edhe shtetet anëtare që të binden, meqë shtetet anëtare duhet ta japin pëlqimin e tyre për çdo hap. Por nga ana tjetër, Osmani ka kërkuar që masat ndaj Kosovës duhet të hiqen pasi sipasaj po dëmtohen qytetarët vendas. Është shumë e rëndësishme që ne të punojmë bashkarisht me presidentin von der Leyen, e cila është aleate e madhe e Kosovës, edhe për të bindur shtetet tjera anëtare që të hiqen masat. Sa më shumë që punojmë bashk, besoj që aq më shpejt do të largohen ato në tërsi. Natyrisht që ne besojmë që ato së zhdashur fare të vendosen, por megjithatë realiteti është që janë këtu. Tani duhet të punojmë së bashku me partnerët tanë që ato të hiqen. Mes tjera shu fol dhe për planin e rritjes dhe për parakushtet që KE ka vendosur për Kosovën dhe Serbinë, ku zyrtarja e lartë e BE-s ka përmendur 16 milion që Kosova pritet t'i marrë në kuadër të parafinancimit. Von der Leyen ndër të tjera u shpreh se marrëveshja e orit është thelbësore dhe shumë e rëndësishme që të realizohet me kohë. Presidenti e Komisionit Evropian një ditë më parë ishte në Serbi ku u takua me presidentin Aleksandar Vučić, ndërsa shmangu takimin me kryeministrin serb pasi ky fundit ishte në një takim me ministrin rus.